Përshëndetje nxënës të dashur. Sot po vazhdojmë njësinë e radhës në lëndën e kimisë dhe para se me fillojmë njësinë e radhës do t'ju bëj disa pyetje. A dini se nxënës të dashur nëse hedhim një shishe plastikës në rrugë apo në vende jo të duhura, por dekompozimin e saj do të nevojiten rreth 700 vite. Pra përveç se kemi ndotur në mjedisin, pra ndotja mjedisin do të ndikojë negativisht në shëndetin tonë. Cili do të ishte një proces i cili do të ndikonte që do të zvoglohet numri i mbeturinave në mjedis dhe në këtë mënyrë do të kemi një mjedis më të pastër. Pra mendoni nxënës së dashur, cili është ai proces i cili do të kishte zvogluar sasinë e mbeturinave. Pra në figurë po e shihni edhe simbolin e këtij procesi. Pra dhe ju jeni duke menduar se kemi të bëjmë pra me procesin e reciklimit. Pra sot, nxënës të dashur, do të flasim për reciklimin. Njësinë e reciklimit, pra, nxënës të dashur, nuk e keni në tekstin bazë të kimisë së klasës së 7, por mund të gjeni edhe në libra tjera, por edhe nga burimet e tjera nga interneti. Si rezultat që do të synojmë sot të arrim është, në fund të orës, pra shpjegoni burimet e limituara të materialeve që i marrim nga toka dhe rolin e reciklimit. Nxënës të dashur, numri i njerëzve që popullojnë sot në globin tonë po rritet dita ditës. Rritja më e dukshme e numrit të popullsisë ka ardhur sidomos në vitet e fundit. Sot jetojnë rreth 7 miliard njerëz, të cilët ka nevojë në rritje për ushqim, vendbanim dhe shërbime të ndryshme. Pra si pasojë e kësaj, dhe sasia e mbetjeve që prodhohen në të gjithë globin është shtuar. Në figurë kemi paraqitur tokën e cila është embulluar me mbeturina. Siç po shihet, kemi fabrika të ndryshme, termocentrale, mbetje nga plastika, metaleve, gomave, qelqit e shumë të tjera. Pra, në bazë saj figure, po shihet se toka është e ndotur shumë. Pra, nxënës të dashur, mbetjet dhe mbeturinat pra ndikojnë negativisht edhe tek njerëzit. Pra, mbetjet prodhohen nga aktiviteti njerëzor në shtëpi, industri, bujqësi e tjera. Çka kuptojmë me mbetjen nxënës? Me mbetje nuk kuptojmë të gjitha ato materiale të padishurueshme të dala nga një proces i prodhimit teknologjik apo gjatë konsumimit në shtëpi, të cilat i përdorum dhe ato cilat kanë ende vlerë. Pra shtimi i mbetjeve sjell për pasoj lindjen e një sër problemeve. Ndotja mjedisit ku jetojmë duke bërë burim infeksioni për sëmundje të ndryshme, gjithashtu dhe prishet edhe pamja e peizazhit, do të toka, burimet ujore dhe shpesh edhe rrezikohet bota e gjallë. Pra në figurë po shihet një njeri, nxënës të dashur, i cili vuan nga disa sëmundje, pra si pasojë ndotjes së mjedisit. Pra një prej sëmundjeve është sëmundje respiratore. Pra ndotja e mjedisit po ndikon edhe sëmundje ndryshme tek njeriu. Gjithashtu ndotja e mjedisit dëmton edhe shtresën e ozonit, pra çka do të rriten temperaturat. Pastaj, si pasojë ndotjes së mjedisit, ndodhen jeshirat acidike, të cilat, pra siç po shihet figurë, ato përveç që dëmtojnë tokën dhe bimet, gjithashtu i dëmtojnë edhe pyjet. Dhe këtë në mënyrë krijohet edhe stres tek njerëzit dhe kështu që rritet edhe numri i sëmundjeve. Çka nuk kuptojmë me reciklim? Pra reciklimi, nuk kuptojmë pra ndarjen e materialeve nga mbeturinat dhe burtorimi i tyre në vend të lëndës së parë për prodhimin e produkteve të reja. Simboli përbëhet nga tri shigjeta të vogla të cilat simbolizojnë procesin qarkor dhe se cilën nga këto ka domethënie në vetë. Pra nxënës të dashur, përshini e simbolin e reciklimit të cilin e këni parë gjatë hedhjes e mbeturinave, pra se cila shigjet ka domethënien e vetë. Pra,
shigjeta e parë do thot pra redukto. Do më thonë, zvoglimi sasisë mbeturina. Ripordor, shumë gjëra mund të përdorim për sëri. Riciklo, do më thonë, procesi i reciklimit. Dzënës të dashur, betjet mund të jenë të recikluashme dhe jo të recikluashme. Po, i listojmë disa nga betjet të recikluashme, si që është letra, qelqi, alumini pra kanaqet, metalet, tekstilet, plastika që kanë shenje të PVC pra që mund të reciklohen, pajisjet elektrike dhe elektronike, baterit që kanë shenjen e reciklimit, mobilet e shtëpive që janë pra të ndërtuara nga druri, materialet e ndërtimit, goma e tjerë. Kurse në anën e djatë kemi paraqitur edhe mbetjet jo të riciklueshme, si që janë produktet të një përdorshme, letrat e ambalajit të plastifikuar dhe të aluminit, bateri që nuk kanë shenjen e reciklimit, mineralet dhe lëndët djegse. Pra, që ka në ndihmon reciklimi? Të mirat e procesit të reciklimit janë të mëdha, si për mjedisin, por kjo do ndikoj edhe në shëndetin tonë. Vetëm disa nga mënyrat se si reciklimi pra ndihmon ruajtjen e mjedisit. Reciklimi zvoglon shkarkimet në atmosferë të gazove që kontribuojnë në ndryshimin e klimës globale. Gjithashtu, reciklimi zvoglon sasinë e mbeturinave dhe krijimin e gruposjeve jo legale. Me reciklim, gjithashtu, kursejmë edhe burimet natyrore, energjinë dhe gjithashtu edhe zvoglohet edhe ndotja. Pra nëzës të dashur po shihni në figurë, lartë këtu, po shihen disa nga materialet ose mbetjet të cilatë mund të reciklohen. Po shihet letra, plastika, qelqi, alumini e tjera. Kurse këtu poshtë kemi vendosur pra vendet, pra dini dhe nëzënës të dashur se kur hedhni mbeturina do të shiqoni se cila është për të hedhur plastiken, letrën apo qelqin dhe metalet dhe se cila mbeturina ose mbetje e vendosni në vendin e dur. Pra nëzënës të dashur, kaq për këtë njësim mësimore, kurse për detyrë shtëpie do të boni një punim i cili ka të bëj me materialet që i përdorin në shtëpi dhe janë të recikluashme dhe këtë mënyrë këto punime të vendosin në dosin e juaj dhe në këtë mënyrë edhe të vlerësoni nga mësimdhënësit. Pra, kaq për sot nxënës, deri në takimin e ardhshëm, mirëmbeç.